Kevin, një pyetje disi ndryshe, në fakt e ke parë ecurinë e skuadrës Milan, duke qenë se në fakt komenton dhe Serie A, por a i ka kapacitetet kjo skuadër për të qenë dhe me këmbë në tokë? Në përgjigje, a i ka kapacitetin për të shkuar në fund kompeticionit, mbeten 2-2 ndeshjet, gjysmë finale dhe në pas finalja e madhe? Kam përshtypjen që me Interin ka kapacitetet, pastaj në finale do të ishte diçka më vështirë, ose marrin parasysh do të jetë Manchester City ose Reali me shumë mundësi, ndërsa me Interin e shoh që gjithçka është e barabartë, dy klube italiane dhe nuk është se gjej shumë diferenca mes të dyja skuadrave. Fakt ishte edhe me fat që pothuajse të gjitha skuadrat e të njëjtit nivel u kaluan nga njëri krah i tabelës, ndërsa të gjitha të tjera, të mëdhat, nëse mund t'i quajmë kështu, Bayern, City, Reali, kaluan në krahun tjetër dhe ishte një avantazh për skuadrat italiane sidomos. Shumë mirë, në fakt kjo ndarja për të qenë realist më duk vërtet interesante, pasi pak është përmendur që ato skuadra që ishin deri diku më favorite ishin vendosur në një farë mënyrë në anën e djathtë dhe përplaseshin me njëra tjetër. Ndërkohë, Kevin, sa i përket ecurisë së skuadrës së Realit të Madridit, si e ve përballjen me Chelsea-n, çfarë i mungoi londinezve? Është pak e çuditshme ajo që po ndodh me Chelsea, në fakt shumë miliona euro. Ne s'po dëgjojmë asgjë. Ndrim trajnerësh shpeshherë, edhe ditën e djeshme është për të ardhur keq sepse lojtarët i ka, por diçka nuk funksionon aty, ndoshta edhe Real ishte një kundërshtar që nuk e përballonte dot, edhe ndoshta erdhi momentin më të keq, edhe gjendja në Premier League nuk ka marrë as 40 pikë në 30 javë kampionat. Por nesër ndje e pash, në fakt Chelsea i kishte mundësitë, si me Kante, si me Kukureja, i kishte dy mundësi që mund shënonte dhe ndeshja mund shkonte ndryshe, por Reali ka atë qetësinë që nuk i trembet asnjë kundërshtari dhe në të tilla nivele kur ke qetësinë që çdo kundërshtar nuk e bën më, nuk i jep më shumë vlerës së vetes, Reali e gjen golin me shumë lehtësi, edhe në këto nivele kjo gjë bën diferencën.